Ditë për atakimi të nivellit të lartë të ndërmet kërëj ministri dhe Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Sërbis Aleksandr Vucic ka reaguar edhe Kryeministri ministri i Shqipëris Edi Rama. Në logarinë e ti në rjetin social Facebook Rama shkruajti se fatkecisht disa arrojnë se nuk jemi më në vitet e nëndjetat të shekullit të kaluar. Shqipëria është për pace pajtim, ardhmërit të përbashkët dhe pik. Por me gjitha, si pas Ramës, nësë gjërat shkojnë keq, Shqipria dhe Shqiptarët janë me Kosovën dhe këtë se luan topi. A i shtoj se është koha që Sërbia të dalë nga logore absurditetit të mohimit e realitetit dhe të veprojnë në mirë besim, duke mundësuar një sekuencim të zbatimit që i përmbush në vojët të, të dyja palve në kuadrë të planit Franko-Gjerman. Rama shtoj se teksa përpichet pa sukses të kuptoj taktikët e qeverisë Kosovë Kosovës mbetet paq po i pa sukses shëmë në përpjekjen për të guptuar strategjin e dialogut të Sërbis. A i dyshon se strategjia e Beogradit është që të vënoj procesin dhe të përfitojë sa më shumë nga taktika vetë dëmtuese e Prishtinës të cilat e kanë ndimuar në vimësi viktimizimin e Sërbis në arenën ndërkomtare.